Zbardhet dosja penale e kryetarit të bashkisë së Bulqizës Lefter Alla i arrestuar me kërkesë të spakut disa ditë më parë, së bashku me 12 zyrtarë të tjerë për tenderin e ndërtimit të ujësjellësit lagja e vjetër Bulqizë me vlerë rreth 3 milion euro. Nga dosja rezulton se Lefter Alla më datë 11 qershor 2021 ka publikuar një foto nga punimet për ndërtimin e ujësjellësit. Në foto është fiksuar edhe një punonjës me logon e kompanisë 2AF Albania Group, fakt që tregon se punimet po zbatoheshin nga kjo kompani. Ky detaj është pjesë e dosjes së spakut. Ndërkaq tenderin në letra e kishin fituar dy kompanitë, England SHPK me pronar Asim Daci si dhe BEIS SHPK me pronar Hams Ismailaj. Kompania 2AF Albania Group është në pronësi të Munir Kornesha 80% aksioneve dhe Aqif Konesha me 20% aksioneve nga këqyria e sistemit Teams. Rezulton se Lefter Alla më 16 prill 2021 ka udhëtuar jashtë vendit me makinën e kompanisë 2AF Albania Group. Më 9 mars 2020 Alla ka udhëtuar jashtë vendit bashkë me Aqif Koneshën me makinën e kësit fundit. Jo vetëm kaq, por argjentët e spakut kanë zbarkuar në Bulqiz, duke vëzhguar në teren se si po kryeshin dhe kush po i kryente punimet për ujësjellësin. Në data 3 mars 2022, 6 prill 2022, 12 maj 2022 dhe 19 korrik 2022, agentët kanë vëzhguar dhe fiksuar me foto punëtor dhe mjetet kompanisë 2AF Albania Group duke punuar për ujësjellësin. Në datë 3 mars 2022, Lefter Alla ka dalë nga Bashkia Bulqizë dhe ka hyrë në lokalin VIP Beer. Në orën 16:39 aty vjen edhe Aqif Konesha, administratori i kompanisë, që po zbatonte kontratën që në letra ishte lidhur me kompaninë Terasim Dacit dhe Hamzi Ismailajt. Më pas Lefter Alla dhe Aqif Konesha hipi në një makinë Range Rover dhe nisën në drejtim të qafës së Buallit. Kryebashkiaku ishte ulur në vendin e parë. Gjatë rrugës makina ndalon edhe në sediljen e pasme hipon edhe Alban Konesha. Makina Range Rover vazhdon rrugën dytësore me çakull dhe hyn në një tunel të ndërtuar gjatë regjimit komunist. Ky është momenti që grupi i vëzhgimit ka humbur objektivin. Nuk dihet se çfarë kanë bërë Lefter Alla, Aqif Konesha dhe Alban Konesha në tunel. Vëzhgimi rifillon disa ditë më vonë. Marveshja për nën kontraktim duhet të aprovojë nga Bashkia e Bulqizës. Marveshja mes dy kompanive fituese dhe kompanisë 2AF Albania Group, sipas spakut, është përpiluar vetëm pasi palët janë vënë në dieni se po hetoheshin. Konkluzion ky i bazuar në prova shkencore, fatura tatimore, përgjime dhe dëshmi. SPAK ka faktuar disa vepra penale si shpërdorim detyre, shkelje të barazisë në tendera dhe falsifikim dokumentesh. Tenderin e kanë fituar formalisht me letra kompanitë England SHPK dhe BEIS SHPK, ndërsa punimet i ka kryer me një kosto shumë të ullët, se sa vlera e tenderit kompania 2AF Albania Group e lidhur me Lefter Allën. Si rjedhoj, dyshohet se palët kanë darë parat publike si pas roleve të tyre në këta aferë. Pamfleti është një platform mediatike analitike që u linë si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.